Uqizimi i qytetarëve për të angazhuar në krijimin e politikave, si dhe në procesin e vendimarrjes, duke shfrytzuar teknologjitë dhe mekanizmat në dispozicion, quhet e-pjesëmarrje. Besimi në e-qeverisje është një nga parakushtet kyç për këtë praktikë demokratike, e cila lidhet me besimin në institucione dhe teknologji. Pjesëmarrja e qytetarëve në procesin e vendimarrjes është rregulluar dhe e zbatuar në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Megjithatë, niveli i angazhimit të qytetarëve është i ulët dhe mekanizmat e e-pjesëmarrjes nuk shfrytëzohen në tërësi. Mekanizmat e e-pjesëmarrjes duhet të jenë lehtësisht të qasshëm për qytetarët, të thjeshtë për përdorim dhe të sigurt në çdo moment.